Do të mbetemi tek situata e motit dhe do të flasim në këto momente me telefon me meteorologën Adiola Bani për të njohur se si do të jetë muaj i shkurt në vendin tonë. Adiola, të përshëndes. Përshëndetje. Çfarë na pret në muajin e shkurt? Në fakt, dy ditët e para të muajit shkurt do të na sjellin modi si të paqëndrueshëm, pasi do të kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve të pakta, kryesisht do të jenë rreshje shiu dhe shumë pak rreshje dobore presim në zonat izoluara malore, pasi do të kemi rritje të temperaturave të ajrit. Thënë kjo vetëm dy ditët e para të muajit shkurt, më pas të paktën 10 ditë që i parë, duke filluar nga data 3 deri në datën 10, presim motë të kthjellët kryesisht, përjashtuar një episod 1-2 ditor ku do të kemi vranësira dhe rreshje të pakta, por do të jetë kryesisht 10 ditë që i parë me kthjellime dhe rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit. Gjatë 10 ditë që të parë të muajit shkurt, presim vlera termike nga 0-1 gradë Celsius në zonat malore. Gjatë mëngjesit maksimumi parashikohet rreth vlerës 15-16 gradë Celsius. Kështu që shkurti hyn me motë të kthjellët kryesisht, përjashtuar dy ditën e parë dhe me temperatura relativisht të larta. Duke patur parasysh muajin janar me përmbytje të shumta dhe dëme të konsiderueshme, si do ta cilësojmë shkurtin? A presim përmbytje të tjera? Në fakt, fatmirësisht gjatë muajit shkurt presim që të mos kemi këto situatat që kemi patur deri tani, sepse gjatë janarit kemi patur një, duhet thënë që ka qenë një janar shumë dinamik, me kthjellime, temperatura shumë të ulta, me rreshje, duke sjellë përmbytje, kështu që gjatë shkurtit presim të kemi më të qëndrueshëm, kryesisht me kthjellime, me rreshje më të pakta, por do të kemi gjatë 10 ditë që të dytë muaj shkurt, duhet ta specifikojmë që presim edhe një periudhë 3-4 ditore me temperatura shumë të ulta dhe me mota acartë, por do t'jetë një periudhë e shkurtër dhe më pas presim sërish të rikthim në normalitet. Do t'kemi edhe rreshje bore? Presim që her pas here të kemi rreshje bore, por deri tani sinjalet janë që do t'kemi rreshje dobore në zonat malore. Të shpresojmë që rreshjet që do t'bien të afrojnë disi edhe afër zonave të ulta. Adiola, të falenderoj për gjithçka për çollë. Faleminderit juve. Ishim me meteorologën Adiola Bani, e cila përcolli informacionet sa i përket se çfarë pritet në muajin shkurt, ashtu si e pohoi edhe Bani, 10 ditë që i dytë do të ketë një mot të paqëndrueshëm dhe më tej gjithë muaji shkurt pritet me mot të qëndrueshëm.